Prençi, dhe ti besoj e ke shumë të thjeshtë për të na shpjeguar se çfarë kuptove dje, fatkeqësi natyrore kjo pamje apo dora shkatërrimtare e njeriut. Andi, Shqipëria është një vend i ekspozuar ndaj fatkeqësive të natyrës dhe kjo është thënë nga shkencëtarët shqiptarë, nga inxhinierët, është thënë nga specialistët e emergjencave civile me eksperiencë ndër vite në Shqipëri. Por fakti është që është prekur me dorë nga shqiptarët, sepse çdo vit përballen me fatkeqësitë e natyrës, në verë me zjarrin, në dimër me përmbytjet, vërshimet e lumenjve, e përrenjve malorë, bllokimi nga dëbora etj etj. Cili është problemi? Ë fakti që Shqipëria kërcënohet nga të paktën 5-6 fatkeqësi natyrore, përfshi edhe tërmetet që janë me intensitet nga të mesëm deri të lartë, që ai është i paparashikueshëm. Të gjitha të tjerat parashikohen nga Instituti i Gjeoshkencës, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit. Instituti i Gjeoshkencës, pjesa të paktën e hidrometeorologjisë është pjesë e Unionit Botëror të Meteorologjisë dhe ka një koordinim perfekt dhe një komunikim perfekt në raport me buletinin ditor që ky institut i vë në dispozicion qeverisë shqiptare çdo ditë, duke bërë parashikimin e hershëm të fatkeqësisë që pritet të vijë. Por nuk mjafton kjo. Çfarë duhet? Këtë e bën shkenca dhe e vë në dispozicion të qeverisë, të ekzekutivit shqiptar. Ekzekutivi shqiptar fle gjumë. Këtë buletin nuk e bën të njohur për publikun. Këtë buletin nuk e komunikon në rrugë zyrtare, me email, me të gjitha mjetet e komunikimit, me sistemin vertikal të qeverisjes qendrore dhe asaj vendore, për të marrë masa për ta parandaluar fatkeqësitë e natyrës, nëse nuk mundet, për ta minimizuar riskun që vjen nga fatkeqësia e natyrës. Se është ndryshe po të shkosh sot në Durrës dhe ndryshe po të kishin shkuar para tre ditësh dhe të kishin kryer disa veprime, pasi është një formulë botërore që qeveritë duhet të shpenzojnë $1 në parandalim për të kursyer $7 në rikuperimin e fatkeqësisë. Pra nëse ti përdor $100 sot për të bllokuar, për të bërë një pritë malore ose një pritë të një përroi, ke kursyer 700 ke kursyer 700 që shkakton dëmi që do të vërshohet. Okej, 1 me 7. Dhe nëse kjo bëhet fjalë për një intensitet në një kohë të vogël, se nëse reshjet do të vazhdojnë e të bien 24 apo 48 apo 72 orë, normalisht dëmi nuk shkon më shtatëfishe, 1 me 7, po mund të shkojë edhe 1 me 30. Siç ndodh që një përrua i vogël siç është në Gjirokastër, ka prishur me miliona euro investime në rrugicat e qytetit të Gjirokastrës. Dhe kjo nuk është fatkeqësi e natyrës, por është papërgjegjshmëri e drejtuesve të institucioneve për të përçuar mesazhin e Institutit të Gjeoshkencës tek qytetarët që të bëjnë kujdes, qoftë edhe për të vendosë dy thasë rëre ke porta që të mos i hyjë ujë në shtëpi, tek autoritetet e emergjencave civile vendore të cilat mundet të komunikojnë me qytetarët qoftë edhe për t'i paralajmëruar që bagëtitë që i keni në stallën në ultësirën perëndimore të Fierit, t'i çoni në kodrat e ullishteve. Te ky fqinj, të paktën informacioni që kam unë, Greqia sjell njoftim edhe është dhima besoj. Të lutem, sa po dosha të të bëj një krahasim. Po jemi në Zvicër. Ne nuk shkojmë. Jo, Greqi, mo Greqi, jo, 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 Andi, jo, jo, Andi, mos shko te Greqia. Dy kompani telefonike. Një dorë larg, mos shko te Greqia. Një nga këtu ku jemi ne, një dorë larg, Mali i Zi, 620.000 banorë. Ka një sistem perfekt të paralajmërimit të hershëm, e cila nëpërmjet stacioneve televizive shtetërore komunikon çdo 24 orë mbi fenomenet e natyrës për qytetarët dhe për autoritetet vendore dhe institucionet qendrore për masat që duhet marrin. Një lajmëron kur pritet të bjerë shiu, kur pritet të bjerë bora. Dhe unë do të bie një shembull shumë që të çuditshëm. Në datën 2 janar, është njoftuar nga meteorologjia jonë që do ketë reshje dhe do ketë dhe ngrica. Dhe vendet ku do ketë ngrica. Në datën 3 janë bërë me dhjetra 20 aksidente automobilistike në rrugën e kombit. Me pasojë. 5 humbje jetësh njerëzore në Shqipëri. Kanë ndodhur mbi 45 aksidente në gjithë Shqipërinë dhe bllokimi i rrugës Elbasan-Librazhd 17 orë. Këto i kemi mësuar masi kanë ndodhur. Ah autoritetet shqiptare, autoriteti rrugor shqiptar, Policia e Shtetit, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, Ministria e Mbrojtjes që është Ministria e fushës së përgjegjësisë për për mbrojtjen civile të Republikës, nuk ka bërë asnjë komunikim me qytetarët, as me datën një, as me dy, as me tre, as me katër, as me pesë. Vetëm Duhet të kenë qenë pushim se kanë qenë festa zyrtare. Në datën 6, të lutem, nuk ka pushim për mbrojtjen civile. Në datën 6 shfaqet ministri i Mbrojtjes në Lezhë, në Durrës, edhe thotë kam 23 forca, çfarë mund të bëjnë 23 forca me lopatë në dorë, me asnjë mjet për të shërbyer për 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 përmbytjet. Pra, në këtë kontekst, mm, pasi pasi bëra pasi bëra një retrospektivë të mhm. zhvillimeve, unë dal në konkluzionin që nuk kemi të bëjmë me një fatkeqësi natyrore të papritur. Është një fatkeqësi natyrore e sinjalizuar nga shërbimi meteorologjik shqiptar, nga IGJEUM-i, gjeoshkenca, si thuaj si mm -hmm. duash. Por kemi të bëjmë me abuzimin drejtpërdrejt, me shpërdorimin e detyrës, mos moskryerjen e detyrës, me qëndrimin e pakujdesshëm në detyrë, si duash quaje. Unë them deri në sabotim, të qeverisë shqiptare në raport me përgjegjësinë për parandalimin e fatkeqësive të natyrës dhe minimalisht me zvogëlimin e riskut të kësaj fatkeqësie. Rikthehem sërish, shumë faleminderit. Zhvillima, nga pikëpamja juridike, konstatohen shkelje ligjore këtu nga institucionet zyrtare apo jo duke parë këtë lloj niveli të përmbytjes? Ka mundësi aty që ndoshta dhe SPAK-u të mund të hapte edhe një një çështje të një hetimi kryesisht për një abuzim me X apo me Y vepër? Unë duhet t'i referohem deklaratës së zotit Rama në 2012-ën, ku ai akuzonte zotin Berisha në atë kohë që nuk është faji i Zotit, por është faji i papërgjegjshmërisë së qeverisë së vendit, sepse nuk kishte një kryeministër të bënte projektet e duhura në kohën e duhur, në momentin e duhur për qytetarët. Po zoti Rama që në 2013-ën deri më sot nuk ka bërë asnjë projekt dhe sigurisht që sot nuk kemi vetëm shpërdorim detyre, por kemi edhe një dëm kolosal që i bëhet çdo banori të çdo qyteti që është prekur nga përmbytjet. Dhe ne si qytetarë duhet të shtrojmë pikëpyetjen, ose më mirë duhet të shtrojmë pyetjen tek vetja jonë, e të themi, në zgjedhjet lokale pse shkojmë? Për të votuar njerëzit përmes partive politike, të cilët kanë një program për zhvillimin e qytetit. Zhvillimi i qytetit nuk nënkupton vetëm ndërtimin e godinave të mëdha ose resorte turistike, por nënkupton pikë së pari kanalizimet. Kanalizimet janë gjëra më do të thoja gjëja më e lashtë, Infrastruktura nëntokësore. Nëntokësore që ka ndodhur dhe në kohën e lashtë. Atëherë, në rast se ju do të shkoni në një muze në vendet to si the Greqinë, do të shikosh në disa muze dhe në disa vende të asaj natyre kanë akoma deri më sot ke kanalizimet, pse është kultura e njeriut, sepse ato ujërat të cilët konsumon një shtëpi, diçka, do duhet do duhet do të shkojnë diku, ka një drejtim dhe do të shkojnë. Pra, ne nuk e kemi marrë të mirëqenë këtë gjë, sepse ne jemi dehur nga ideja që partia nuk ka faj, sepse është faj i Zotit. Pra ne si shoqëri i themi fajin e ka Zoti pse ka hedh kaq shumë shi. Dhe zoti Rama në çdo rast që do dali, sepse kësaj të radhe zoti Rama kishte vëmendjen tek Ukraina dhe jo tek Shqipëria. Ma kalo pak regjia të lutem reagimin e Ramës. Ndërsa zoti Rama duhet të kishte marrë jo vetëm iniciativë, por përveç zotit Rama duhet të, po. Ta lexoj këtë unë. Kryeministri Rama thotë në rrjetin social X, nuk e kuptoj pse nuk po më fajësojnë akoma mua, thotë qeverinë apo qoftë edhe bashkinë e Durrësit, për reshjet mbytëse të këtyre ditëve në Itali, Greqi, Mal të Zi, Kroaci e me radhë. Çudi e madhe opozita andej, po të paktën të fajësonin qeveritë e tyre, por hiç, asnjë llaf, s'e kuptojnë që aleanca me shiun të çon në fitore. E kupton. Pra, fajin, tani Rama, fajin e ka mhm. opozita, tubat që u bënë atje në Vlorë, fajin e kishte standardet e 2009-ës që s'ishin bërë ashtu siç duhet linja me radhë. Ndërkohë që është investuar 200 milionë gjatë këtyre 12 po, viteve. Bravo. Dhe nuk është zëvendësuar ai tubi që paska qenë jashtë standardit. Po, ai ke Po është dashur të lënë populli një 5 ditë pa ujë. Pa ujë. Pra, e kupton fajin për zotin Rama gjithmonë është tallje. Shiko, kryeministri këtu tallet që të mos e zgjasim shumë, tallet, tallet. Nuk tallet me Partinë Demokratike, as me opozitën. Tallet me popullin shqiptar. Edhe socialistët që edhe, po, po, edhe po, tek po, socialistët ka shkuar ai uji aty. Po, po. Se mos ti ai tallet. Përjashtojnë veten fjalë që thotë unë s'jam dje dje ishte përgjegjës qeveria sot nuk është. Jo, sot jo. Pa, dje kur ishte në pushtet një parti tjetër, ishte. kishte përgjegjësi edhe papërgjegjshmëri e zyrtarëve. Ishte. Sot nuk është papërgjegjshmëri e Ramës dhe e vasalëve. Po ta, ta mendosh që Më mendoj se këto pamjet janë në Shqipëri këto pamjet këtu? Nuk jo, besoj janë jo, këto i kam marrë nga jashtë, kanë nga jashtë, pra e kuptoni, heq vëmendjen, shiko tani me çfarë lo, si luan tani. Heq vëmendjen dhe thotë, po këtu ndodh në vende të zhvilluara, çfarë kërkoni ju tani, Itali, Greqi. Jo tani ju më kërkoni mua të bëj unë ta kanalizimet në Durrës, e kupton tani? Ndërkohë Durrësi në qeverisje lokale dhe qendrore, Partia Socialiste del e para. Pra ka shpërdorim detyre, kryetarja e bashkisë, institucionet përkatëse, patjetër kanë kanë vepra penale, por nuk jam i mendimit që i merr SPAK-u, mirë, se s'do t'i marrë të gjitha SPAK-u, por pjesa e shpërdorimit të detyrës tek pjesa e urbanistikës dhe të ata të cilët nuk dinë të respektojnë rregullat dhe ligjin urbanistik që ka çdo bashki, Sigurisht që duhet të merren në shpërdorim detyre nga prokuroria e zakonshme. Po edhe një herë nuk duhet të heqim nga vëmendja se si zoti Rama tallet, pra në të njëjtën kohë shkon për të bërë bamirësin në Ukrainë, që ne s'kemi lidhje fare me Ukrainën. S'na intereson fare ça bëjnë ata me njëri tjetrin. Ne jemi futur në atë valle sikur ne jemi shpëtimtarët. Ne jemi varfanjakë këtu, s'dimë të, ku do të dali dita dhe si do dali dita. Dhe ai shkon bën bamirësin në Ukrainë, ai shkon në Paris, ai shkon në çdo vend të botës edhe thotë që edhe në ato vende ndodhin këto ngjarje. Si rasti i famshëm që ndodh vazhdimisht, përdhunime ndodhin edhe jashtë shtetit, po mund të ndodhin edhe në Shqipëri. Pra nuk është gjë e denjë të bëhet nga një kryeministër, edhe ai që thotë vazhdimisht burg, burg, burg. Tani është, tani jam dakord, të aplikojë burgun ashtu siç thoshte për Bashkinë e Durrësit. Po, duhet ta bëjë tani, sepse ata të cilët janë në Bashkinë e Durrësit, të gjithë sot sipas mendimit të zotit Rama duhet të ishin në burg. Më e qartë. Ka, ka, falni, më falni për Durrësin, se ka një provë. E, përmbytja me datën 6 e Velerës në Durrës. Po, Velira. Velira. Do të ishte zoti Dako, akullorja. Ai jo, e ka ndërtuar. Po, po, jo, po ka një problem, sepse ai çështje ka kaluar në, në gjyq, ka, me sa di unë, është bërë disa seanca gjyqësore dhe ka dhënë garanci ekspertët e Bashkisë Durrësit se kjo kurrë nuk do të përmbytet. Urdhëro. Ku e? Da, shiko tani ç'a bëhet. Ku është ajo? Për shkak të projektit që ata kishin implementuar, një projekt ambicioz që e mbronte nga çdo pikëpamje, qoftë edhe nga përmbytjet, qoftë nga fenomenet e natyrës. Dhe sot më shumë edhe Zotin. Sot më shumë se kurrë, ata qytetarë, ata profesorë të cilët marrën guximin dhe e e Te treni ishte. E denoncuan, e denoncuan. Pra ata sot duhet të kenë të drejtën t'i drejtohen prapë gjykatës, i thonë ja kush e ka fajin dhe ja çfarë ka ndodhur me. Princi, unë kam rreth 25 vite që jetoj në Durrës. E njoh mirë qytetin. Në 25 vite që unë kam kujtesë jetësore, ë ka ndodhur përmbytje e kësaj natyre të paktën për Durrësin e Ri pranë paraburgimit në janarin e vitit 2024, kjo natyrë në shtatorin e vitit 2024 dhe sërish në janarin e këtij viti. Kurrë më përpara, zona e ish kënetës Prençi nuk prekej nga përmbytjet. Ë Pjek, prekej pjesa e qytetit, lagja pjesa 16, një pjesë e lagja 17, lagja 18, por kurrë në këtë nivel. Tani, kaq shumë shi ra. Do thënë, na mbyti fare ky shiu këtë herë. Dëgjo. Se unë mbaj mend çka pas. Jo, kaq shumë korrupsion. E, nuk e di, jo. Pastaj shfaqi. Në qoftë se do të ma transformoj pyetjen, Prençi le të ma transformoj. Jo, jo, të dua. Do të transformoj. Do të them vetëm, do të them vetëm një gjë. Sa herë gëlon papërgjegjshmëria dhe abuzimi me fondet publike, qeveritarët thonë ra shi që s'është parë ndonjëherë në 100 vite. Kjo është formula e justifikimit. Në fakt, IGJEUM-i në buletinin ditor nuk e rendit datën 5 dhe 6 si ditën me reshjet më të mëdha. Madje i konsideron reshje mesatare në raport me shirat që ka ndodhur që ka ndodhur ndër vite. Për kur por, nxori regjia. Por, por ka një problem për Durrësin. Unë në një studio televizive tjetër, në një studio televizive, Kam thënë. Më fal, këtë e ka bë opozita, nuk është foto e vërtetë më duket, sipas zotit Rama. Sipas zotit Rama. Jo, jo vetëm që është e vërtetë, po, është. Dëgjo. Po aty ne që jemi nga një të na ka prish punë shumë kjo inteligjenca artificiale. Po, se na ngatërron shumë. Se i modifikon po, këto. Po, edhe ajo mund të jetë ashtu. Edhe përmbytjet mund t'i ketë modifikuar po, opozita. Keni këtë, ju garantoj unë këtë. E Rama tallet me ne, ne tallemi me Ramën. Bravo. Ne du të tallemi me Ramën edhe t'i thomi po këtë e ka bërë inteligjenca po, artificiale. Do tallet dyfish, do tallet dyfish me Shoku kryeministër? Jo, s'ka problem. Po le tallet, shoku kryeministër. E pe si u mor me ne? Po. A e pe tha po. portalet, televizionet, se portalet, banaqet, kazanët, tenxheret. Po, po, ku i vjen dera tani, zgjohet ai. Ne t'i themi o shoku kryeministër. Shikoj. Bashkë me e, atë shoqen shoqen Sako e bashkë me shokun Dako. Vangjush. Vangjush. Kjo e inteligjencës artificiale apo e inteligjencës socialiste? Korrupsioni. Sepse, sepse Partia Socialiste i ka bërë gjithë këto projekte. Po, po, partia. Për drejtësinë, për për parandalimin e fatkeqësive natyrore. Tani të shkojmë tek Durrësi. Mm -hmm. Unë e njoh Durrësin mirë se kam drejtuar 5 vite emergjencat civile. Kurrë nuk ka ndodhur kjo punë që ka ndodhur në Durrës. Në Shqipëri funksionojnë 22 hidrovorë. Nga Shkodra deri në Sarandë. Të gjitha qytetet bregdetare kanë nga dy? Si do, jo nga dy, kanë më shumë se dy. Për faktin sepse ultësira perëndimore ka qenë kënetë dhe janë bërë sistemi i kullimit, sistemi i bonifikimit, sistemi i kullimit dhe sistemi i hidrovorëve. Mm -hmm. Është një sistem zinxhir që funksionon kanalet e, e ujërave të larta. Po. Evadimi i tepricave të ujit drejt bregdetit, ruajtja e një sasie uji për shkak të ekosistemit. Problemi qëndron, unë mbrëmë në një stacion televiziv thashë, Don të na bindë qeveria që është fatkeqësi natyrore dhe nuk është papërgjegjshmëri e zyrtarëve të qeverisë në vertikale, nga ministri i Bujqësisë, ministri i Infrastrukturës, kryeministri dhe deri ke drejtorët e bordeve të kullimit dhe kryetarët e bashkive? Po. Le të na japë në televizor regjistrin e kapacitetit të punës hidrovorëve në datën një, dy, tre, katër. Se IGJEUM-i ka thënë që po vijnë reshjet. Dhe kur vijnë reshjet edhe ti raportohesh 24 orë përpara, ti duhet t'i vesh në kapacitete maksimaliste, ose të paktën 70%. Të gjitha pompat ndezur, thënë thjesht. Po, minimalisht 70%. Mm -hmm. Nëse hidrovori ka 4 pompa, 3 në punë, një pushim. Kur të fillojë intensiteti i lartë, kjo bëhet 72 orë përpara për të evaduar tepricën e ujit që kanë kanalet e ujërave të larta, mm -hmm. në mënyrë që kur të vijë të kenë hapësirë boshe, intensiteti i reshjeve, po. të jetë ketë rrugë të lirë për të shkuar drejt hidrovorit dhe hidrovori t'i evadojë drejt të drejt. Pra, nuk ka një zyrtar shteti që të dalë dhe të na japë këtë statistikë. Hidrovori i Shkodrës, dy hidrovorët e Shkodrës, tre hidrovorët e Shkodrës, i tre të Lezhës, tre të Durrësit, dy të Fierit, tre të Vlorës, Sarandës, me çfarë kapaciteti kanë punuar? Sa ujë kanë larguar në njësinë e kohës, në sekondë? Cili ka qenë intensiteti i reshjeve? Sa kanë qenë prurjet? Raporti i prurjeve me evadimin? Sa ka, sa e ka kapacitetin hidrovori 19 milionë euro që është investuar në Durrës? Përse nuk ka punu 19. 19 milionë, nuk ka punu zero. E din ti që me 19 milionë euro mund të bësh 5 5 hidrovorë? Pse nuk punon? Të fuqishëm. Hidrovori është një sabotim total. E para pse u prish i vjetri? Ti mund të bësh një hidrovor të ri, po të vjetrin pse nxjerr jashtë përdorimit? Pse s'e riparon dhe të punojë? Pse nuk e riparon dhe të punojë? Sepse hidrovorët s'ka lek. Po ka patur lek, se ka për 19 milion, unë të thash me 19 milion, me 19 milion euro do ndërtoshin 5 hidrovorë të ri. Po, kultura jonë është të vjedhë. E dyta, e dyta, hidrovori i ri, hidrovori i ri, është montuar mbi një metër më lart se sa duhej niveli i montimit dhe nuk futën në punë pompat, Po s'u rrit niveli i ujit deri atje ku ka shku Durrësi. Do të një metër plus? E, po, kjo është gabimi. Tani, ky nuk është gabim, kjo është sabotim. Kjo është sabotim. Personat që e kanë projektuar, personat që e kanë implementuar projektin, është një lloj si ata personat që hartuan strategjinë e trajtimit të mbetjeve me sistemin e inceneratorëve dhe që s'punuan asnjë ditë dhe shpenzuan 410 milionë euro. Pra, a kemi të bëjmë a a a pro, ore thirrje për prokurorinë e përgjithshme, për SPAK-un. Thirrje për prokuroritë e juridiksionit të përgjithshëm. Ore nëse nuk është e vërtetë sabotimi në investimet në infrastrukturën kritike, hajdeni more arrestoni Shemsi Prençin për propagandë. Le se bën statistikë pastaj. Ore, po hajdeni more arrestoni Shemsi Prençin për propagandë denigruese të qeverisë. Në të kundërtën, shkoni more arrestoni kush është fajtori për projektimin dhe implementimin e hidrovorit, po. për sabotimin dhe mos hyrjen në punë, 19 milionë euro dhe nuk ka hi në punë. Sepse hidrovorët duhet të kenë kapacitetin e thithjes së ujit dhe evadimit drejt detit, nën nivelin e përmbytjes, po që se ti e vendos mbi nivelin e kanalit, ai hin në punë vetëm kur ka, ai vetëm kur ka kur kur uji të rritet niveli të shkojë tek tek gryka e e e, e tubacionit. Pra, fakti që ti ke investuar kaq shumë para dhe jo vetëm që nuk bën më punën e hidrovorit vjetër, po nuk hin në punë fare. Në mënyrë kategorike nuk hin. Pra, shiko, njëherë ndërtimi hidrocentral i, i hidrovorit të, të ri, ndërtimi i hidrovorit të ri, është imponuar nga bizneset, të cilët kanë dashtë të kenë përfitime territori, mos ndotje të mjedisit, mos ndotje të vendeve të punës tyre. Por dakord, këtë dakordësi e ka arritur qeveria me këto oligarkët. S'kam ndonjë kundërshtim, nuk kam ndonjë kundërshtim. Po si ka mundësi që Durrësi, që ka në pjesën e veriperëndimore të saj, një sistem kodrinor, që përcjell disa përrenj të vegjël dhe kur mblidhen gjithë së bashku krijojnë një sasi shumë të madhe uji. Po nuk mund t'u bësh tumbina? Jo, ai kanal është mbyllur. Të lutem, të lutem, të prit të të ta shpjegojmë pikëpamje teknike. Ky fenomen është është bërë dhe një herë nëse ju kujtohet në pa shkuar në Qafë Kashar. Ku me me projektin drejt për me pikturën e Edi 2016. Me pikturën e Edi Ramës u vendos një trafik ndarëse pa ndërprerje në superstradën Tiranë Tiranë Durrës. Dhe për rrjedhojë nuk pati tumbina që të përcillshin sasinë e reshjeve që vinin nga kodrat e e Kasharit. Kasharit. Kasharit të, të Rinasi thua po, ty. Po, jo të Rinasi, mu tek karburant Kastrati. Tek po. Shi çfarë kanë, ajo është pjesa më e ulët në nivel deti, pra më ulët në Tiranë, në raport me nivelin e detit, më më ulët të Tiranës, që mblidhen gjithë ujërat, jo vetëm të kodrave të të Kasharit, po shkojnë edhe ujërat nga Tirana, shkojnë aty. Po. Nëpërmjet kanaleve anësore të rrugës të superstradës. Dhe çfarë ndodh? Kur ti nuk ke nuk ke ndërtuar, nuk ke parashikuar tumbina që të kalojnë ujët nga pjesa e sipërme në pjesën e poshtme, atëherë çfarë do ndodhë? Uji do dalë do do, do të shpërthejë dhe shpërthen dhe u blloku autostrada. Një maskaradë. Unë kam urdhëruar në atë kohë, së bashku me një ish drejtor të rrugëve, që nuk e kishim kokën në vend të mirë, kemi urdhëruar dhe kemi prishur Unë kam marrë faturë për prishje me skavator të, të saj trafik ndarëse. Sepse e qamë, qamë në 5 vende për të shpëtuar njerëzit se ishin bllokuar me makinë. Dhe unë kam marrë faturë. E kam thënë bile në televizion në atë kohë, Shqipëria nuk ka nevojë për piktura, ka nevojë për projekte infrastrukturore funksionale, edhe në pikëpamje të parandalimit të përmbytjeve, edhe në pikëpamje të funksionalitetit si infrastrukturë. Po. Dhe Dy muaj me vonë, mbasi ne e qamë dhe u banë me rrjet. U banë me me kangjella hekuri dhe me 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 rrjet, por e bënin evadimin e ujit. Në verën e pas atij viti u bënë tre tumbina nëntokësore me kapacitete secila prej tyre 20 metra kub ujë në sekondë. Pra që do të thotë kalonin 60 metra kub ujë në sekondë. Dhe nuk u përmbyt ma kurrë ai vend. E njëjta gabim po ndodh tani në autostradën që po merr miliona euro dhe nuk i kanë vendosur ato tumbinot, vetëm një i kanë vendos. Unë i bëj thirrje mos e bëni autostradën pa i bërë tre, se intensiteti i reshjeve për shkak të ngrohjes globale mundet që në një ditë të bijnë edhe 400 milimetra shi dhe atëherë nuk t'i kalon një tumbinë. E njëjta gjë ka ndodhur me Durrësin. Dhe Ju mund të thoni që kanë mbyllë një kanal dhe kanë kanë mbyllur një edhe kanë hapur një tumbinë. Jo, i nderuar. Duhet të parashikohen kapacitetit 3 deri në 4 fish kapacitetit të evadimit të ujërave, se nëse ti ke një intensitet reshjesh sot. me 60 milimetra shi, mund të kesh një një ditë tjetër me 180. E, e pa, ajo është... Dhe në këtë pikëpamje, në këtë pikëpamje, mm -hmm. të thashë që në Durrës janë investuar në këto 12 vite mbi 500 milion euro për sa i përket infrastrukturës së kanaleve, të ujërave të larta, hidrovoreve, të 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 infrastrukturës nëntokësore të kanaleve të ujërave të zeza dhe të ujërave të bardha dhe është bërë rehabilitimi i rrugës plazhit tre herë brenda 12 viteve qeverisje, por nuk është funksionale dhe do të përmbytet Durrësi dhe ish Këneta gjithmonë. Po, atëherë këtu janë. Ky ky është kanali që është mbyllur. Po. Ky është, ë, dhe përmbytje, okay. Po. Hidrovori kryesor. Në faktikisht ky kanal, okay. ky kanal nuk duhet të mbyllej, ky duhet të zgjerohej. Është mbyllur nga sipër me beton. Por po gabi, kjo është gabi. Është mbyllur me beton. Tashti, unë s'jam teknik. Shiko, po prandaj nuk po të marr shumë, po po të lë pak në në heshtje zhdima të unë unë do të do të bëj një krahasim. Ë Amsterdami është komplet në ujë. Po. Dhe ka me dhjetra edhe qindra kanale, po s'i ka të mbyllura. I ka me ura, i ka funksionale, po nuk shkakton përmbytje, nuk bën. Le ta bëjnë dhe këto të hapur, me ura, me mbikalime. Të fillojë një model i ri i infrastrukturës së evadimit të ujërave të tepërta për shkak të intensitetit të reshjeve. Në të kundërtën, unë edhe ti do t'i shikojmë bashkëqytetarët tanë Të përmbytur. Të përmbytur, të përmbytur. Mua të parin, se dhe unë Durrës jetoj. Ë Zhlimat kërkojnë ndjesë, por Prençi duke qenë se ka qenë ish drejtues i emergjencave civile e njeh mirë këtë situatë dhe ishin të detyruar t'i merrnin një mendim. Problem, po thjesht të kërkoj të them në çdo po? paragraf që foli parafolësi shtoi fjalën korrupsion dhe shtoi fjalën shpërdorim detyre që qytetarët shqiptarë që ndodhen në qytete të përmbytura të kuptojnë dhe të reflektojnë Mjaft i bërët fresk partisë, partia ju ka tradhtuar, se në fund fare në rast se partia do ju donte, në fund fare do vendoste atë që ligji parashikon vetë emergjencën civile që nënkupton dëmshpërblimin nga buxheti i shtetit ndaj dëmit që ju ka shkaktuar dhe jo justifikimi famëkeq i zotit Rama duke justifikuar që në vende perëndimore ndodhin këto ngjarje. Në rast se janë edhe në vende perëndimore aty ka një kuadër legjislativ ku ndihmon qytetarët në kuptimin e sigurimit të atyre në sigurimet private jo vetëm, por edhe shteti është rojtar duke i mbrojtur dhe duke vajtur tek halli i tyre dhe jo duke patur zotin Rama kryetarin e partisë tyre duke e patur turist në Paris me lekët tona dhe duke lënë në mëshirë të fatit ata të shkretë socialistë që kanë dredhur djersë për të ndërtuar shtëpitë e tyre, po në fund fare akoma besojnë se partia dhe Edi Rama do t'i çojë në dritë, po ju ka çuar në ferr. Mirë, faleminderit Zhllima. Unë e kisha dhe detyrim moral sepse logjikisht skenë krimi unë kam trajtuar gjithmonë çështje të drejtësisë dhe çështje të kriminalitetit. Por, ajo që ndodhi dje në Durrës, siç e përmenda në hyrje, është realisht një skenë krimi. Unë e kam detyrim moral ndaj shqiptarëve, ndaj qytetarëve, bashkëqytetarëve të mi në qytetin e Durrësit, aty ku unë dhe jetoj, për të shpërfaqur këtë problematikë, për të kuptuar që sa ndikon dora e Zotit realisht në në reshjet kur janë intensive dhe sa dëme të mëdha ka shkaktuar dora e njeriut në një qytet i cili me kanale kulluese mbi 2000 vjeçare sot rezulton i përmbytur në këtë lloj le të themi Andi, nëse mundem vetëm një fjali për po? një për një për një Mesazh. Në 2015-ën është mbajt Kongresi Botëror për mbrojtjen në Sendai të Japonisë për mbrojtjen e globit nga ngrohja globale. Mm -hmm. Edhe kuadri Sendai në thonjza shërben si bibël për orientimin e qeverive për të investuar në infrastrukturën kritike. Dhe çdo qeveri në glob ka detyrimet për të hartuar strategjitë e reja kombëtare për mbrojtjen nga ngrohja globale, nga efektet natyrore, mm -hmm. thjesht për mbrojtjen civile nga fenomenet e natyrës. Hartimet e planeve kombëtare, planeve kombëtare, strategjia dhe planet kombëtare, planet nivel prefekture dhe nivel bashkish. Shqipëria është më e vonuara. Edhe edhe strategjinë e ka në fazën e konsultimit me e, publikun. Që nga 2015? Që nga 2015. Edhe këtë e ka bërë me me insistimin e Bankës Botërore, ekspertët e Bankës Botërore. Problemi qëndron që ne nuk kemi vetëm këto fatkeqësi. Raportet e përvitshme të Universitetit të Bonit të Kombeve të Bashkuara e paralajmërojnë Evropën për një krizë në ardhje. rreth viteve 2030-2050 për krizën e ujit të pijshëm. Për shkak të tërheqjes së ujërave të ëmbla, sepse toka funksionon si një sfungjer. Okej. Por a ka menduar qeveria shqiptare të fillojë të investojë në infrastrukturën kritike për të parandaluar këto fenomene të natyrës, por edhe nesër mospasjen e ujit të pijshëm? Zhdima, çfarë është për ju ky SPAK me një drejtues të ri, Klodian Braho dhe SPAK-u 2026-ës? Shikon, le të themi, një fluks hetimesh, shikon goditje të niveleve të rëndësishme të zyrtarëve dhe politikanëve? Drejtuesi i ri i prokurorisë nuk është veç tjetër një drejtues i cili vjen nga kolegët e tij, nga linja e tij e mëparshme që zotit Dumani, zotit Kraj dhe të tjerë prokurorë që janë pranë prokurorisë së posaçme. Ky individ që ju po shikoni në ekranet mm -hmm. tuaja është një individ i cili për mendimin tim nuk ka qenë një prokuror i cili ka pas një uh, gatishmëri ose më mirë një përvojë apo një pasuri të madhe në aspektin e të arrestuarve dhe në atë që themi gjithmonë goditjes në kohë reale të krimit të organizuar dhe korrupsionit, ka thjesht ka qenë një prokuror i cili ka pas një rol jo shumë aktiv, po normal, por ajo që unë kuptoj nga ju është pyetja a do të ketë ky guximin të kënaqë opinionin publik me arrestime të mundshme në politikën qendrore. S'po them të kënaqë opinionin publik, unë kam pyetjen ndryshe. Këtu tani vim edhe japim përgjigje. Sigurisht që edhe zoti Braho do të jetë në të njëjtën linjë me zotin Dumani, sepse zoti Dumani në atë detyrën që pati ishte mbushi autobuzin me të gjithë opozitarët, po edhe të gjithë kundërshtarët brenda Partisë Socialiste të zotit Rama. Prençi sot ma ndi, sot ma ndiq ti Zhdimën për debat sepse unë e kam ezauruar. Debatin për SPAK-un. Sa i përket zotit Braho, zoti Braho do bëjë diçka ndryshe për shkak se e mbushi autobuzin me opozitarët, e mbushi, nuk ka ça të mbushi më. Po, Ajo ka qenë opozitar Ilir Beqja, qenë opozitar zoti Beqaj, Erion Veliaj, nuk ka qenë opozitar Arben Ahmetajn, në rast se qenë opozitar në rast se do të merret zoti Beqaj, të të kapim me radhë, në rast sterilizimi është politikë e zotit Rama. Zotit Veliaj po, është inceneratori, inceneratori, del Edi Rama aty. Kush ishte ai tjetri atje? Edhe i fundit, po, edhe ai del Edi Rama aty. Tani, një sekond tani. Do të kemi parasysh diçka. Tek rasti i zotit Braho, ai ka marrë një rol tani do thoja më shumë më të rrezikshëm se sa të zotit Dumani. Pse çfarë çfarë bën më të rrezikshëm? Mbushi, duhet të mbushi autobuzin me banda kriminale, organizata kriminale, kartele, Dhe brenda këtyre karteleve, që të kënaqet tani opinioni publik, kemi në pjesën e tretë të diskutimit më të gjerë. Duhet të dalin, duhet të dalin politikanë. Tani, politikanë nga opozita, të jem realist, nuk dalin, se asnjë bandit, nuk jam i, nuk jam edhe i sigurt që nuk shkon nga opozita të të kërkojë ndonjë gjë sepse opozita e vetmja pushtet që ka është fjala. Tani shkon tek pushteti gjithmonë. Tani aty do jetë i zoti zoti Braho, që brenda 2026-ës deri në mbarim të mandatit të 2028-ën, të çojë në të vërtetë përpara drejtësisë dhe jo për statistika, njerëz që duhet patjetër të ndëshkohen nga një drejtësi e pavarur dhe e paanshme, po jo nga njerëz të cilët duhet të futen dhe të procedohen për shkak se duhet të plotësojmë statistikën dhe raportin në parlament për 2027-ën, për 2026-ën në vazhdim. Prandaj dua të mbajmë një qëndrim dhe të themi, çfarë? Linja e zotit Dumani në vijim të linjës së zotit Braho duhet të dihet që është mbushja autobuzi, nuk është asgjë më shumë. Pse e them këtë gjë? Sepse pikërisht zoti Braho nuk mund të shkelmojë atë çfarë ka bërë zoti Dumani dhe as zoti Dumani nuk shkelmoi atë çfarë kishte bërë zoti Kraja. Dhe mos harroni një fakt tjetër, që këtu kemi diçka më të rrezikshme se sa janë arrestimet. Kush është? Çfarë? Çfarë është ajo? Mbaron mandati i zotërisë. Ky zotëri në 2029 është pensionist. Zotëri në fillim 2026-ës. Më fal, jemi 2026-ën. Në 3 vite. Po, po 3 vite. Ikën pastaj. Ikën ky, po, shkon pension. Mos më dil këtë Zoti Dumani në pension. Ju mendoni se do ketë dikush guximin nga këta të godasë krimin e organizuar pa marrë garanci për jetën e tyre dhe të familjarëve të tyre? Çfarë janë këta? Zoti janë këta, nuk janë njerëz këta, nuk jetojnë në Shqipëri. Po e ka marrë përsipër. Po çka ka marrë përsipër? Po të fut njerëz pa bur në burg pa prova, jam dakord unë atë po, jam dakord. Fusim në burg akoma edhe ajrin edhe edhe pemët edhe. Lumenjtë dhe çfarë të duash po ti? Si bëri po ky? Shiko këtë. Ky çfarë bëri? Ky futi të gjithë opozitarët në burg, futi dhe të gjithë ata të cilët quhet sikur kë opozitar, kë opozitar. Berishën, Metën, Ahmetajn, të gjithë këta të cilët Po, Ahmetaj opozitar? Edhe një herë, zëvendëskryeministri? Dëgjo mua, opozitar brenda qeverisë o vlla. Po jo, më jo, Ahmetaj ta them unë, Ahmetaj ka qenë. Dëgjo mua, ke opozitar, po derisa i erdhi flaka, e di çfarë do thotë flaka? I erdhi flaka, pastaj aty u bë opozitar. A bravo, po jo, po nuk ishte po opozitar. Po opozitar në interesin e tij. Opozitar në interesin e tij. Pra, ai ka qenë, ai ka qenë dhe është pjesë, po më dëgjo. Pra ti duhet të kuptosh këtë gjë. Disa procedime që kanë ndodhur tek tek rrethi dhe oborri i zotit Rama janë bërë që të bindet opinioni publik, që SPAK-u nuk ndikohet vetëm për shkak se është ky Sali Berisha, Ilir Meta, Ahmetaj, po duhet edhe Bllako, edhe Lefter Koka dhe të gjithë këta të arrestohen. Pse? Sepse duhet që populli të bindet që ekziston. Shiko, këtu prokuroria jonë është shumë e af, shumë e organizuar, është një prokurori që ka prek të gjithë këta njerëzit, nuk ka njeri të paprekshëm në Shqipëri edhe ai që tha fjalën që nuk ka të paprekshëm quhet Altin Dumani. Pra, ju duhet të kuptoni që loja që luajti Altin Dumani ishte në favor të zotit Rama. Ajo u vërtetuar nga 11 maj që zoti Rama mori me me bekimin e zotit Dumani 83 mandate dhe tani çfarë do të bëhet tani në këtë situatë që është zoti Braho? Do të bëhet ndryshimi, pra çfarë? Aty nga korrupsioni do përfshihet korrupsioni, krimi i organizuar, organizatat kriminale, kartelet dhe do dali politika. Dhe në fund fare, në disa raste kur zoti Braho duhet të shkojë në nivelin e zotit Dumani dhe madje duhet ta kapërcejë zotin Dumani se ka konkurrencë, sepse të gjithë këta 20 shenjtorë që janë sot te SPAK-u në 2029 dalin pensionistë, duhet në fund fare të mbrojë veten e tij. Si do ta mbrojë veten e tij? Në fund fare, zoti Braho mund të bëjë guximin e madh, të marrë në pyetje zotin Rama, të marrë pan të pandehur. Kur mund ta mund ta marrë kur? Kur? Të pandehur kam një dyshim që do ta marrë, po të pandehur do ta marrë. Kur e merr në pyetje kur? Kur kur drejtësia amerikane do të rihapi rastin e McGonigal, unë mendoj që Braho mund të dalë dhe të mbrojë Ramën dhe të japi dorën dhe të thotë Shiko, nuk do të hetojnë amerikanët, po do të hetojmë ne shqiptarët. Dhe e dini shumë mirë ju që kur shqiptarët hetojnë edhe ka janë kryeministrin Rama në krye të detyrës ose jo, është në varësi kjo varet rrethanave dhe të tjera, duhet të keni parasysh diçka që një prokuror që të jetë i pavarur, nuk duhet që familja e tij dhe pjesa e tij familjes të jetojë dhe në kuptimin të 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 punojë në administratën shtetërore se është një formë presioni. Për prokurorinë flas unë, lere për gjykatë tani në këto momente. Pra do të thotë që do të ketë guxim zoti Braho që të arrijë këtë gjë, unë mendoj me shumë vështirësi, por mund ishalla gabofsha dhe unë dua gjithmonë të gaboj, sepse ndonjëherë është edhe një rast që themi më mirë provokon që personi mos të gabojë, po duhet të gabojë, dhe ka edhe një rast i cili duhet edhe të gabojë që të dali një rezultat i gabuar, por në fund fare fitimtar për gjithë shqiptarët. Uroj që aty duhet të jetë shifra e duhur që zoti zoti Braho duhet të godasë. Po kalon pro SPAK-ut avash avash. Një sekond, jo jo jo, nuk jo, a, një sekond. Me këtë që the, drejtësia nuk është, një sekond, drejtësia nuk është SPAK-u. A, pastaj, në rast se drejtësia shqyrton provat dhe thotë që këto prova që më sjell mua kundër Ramës, kundër Metës, kundër janë prova të cilët nuk janë prova, sigurisht gjykatësi i hedh Brahos dosjen në kokë. Okej, mirë. Zhlima, rikthehem sërish, se thashë edhe një herë. Debatin nuk do dua ta bëj unë sot, se ne kemi bërë këtë debat, meqenëse kam Prençin. Tani, Zhlimën e dëgjove. Zhlima ka ka linjën e tij kritike ndaj prokurorisë posaçme, SPAK, unë gjithnjë bëj debat, bëj debat për të kuptuar bashkë me audiencën. Tani Prençi më thuaj, ku jemi me SPAK-un ne në këtë fillim vit dhe përgjatë 2026-ës? Shiko, unë jam i bindur që zoti Braho është një prokuror me integritet. Ka patur suksese në fushën e hetimit dhe meqenëse është i më shumë të i profilizuar te te krimet e korrupsionit. Mhm. Dhe ka qenë dhe i suksesshëm në raport me këto lloj kriminaliteti. Do të sjell vëmendje që ai ka mundësi që të ndikojë në Shqipëri që të harrohet emri i Altin Dumanit. Me pra, çfarë mund ta bëjë këtë ai? Të shkojë përtej. Ku? Ja, se do t'i them unë se ku. Politikat qeverisëse bëhen, siç e përmenda edhe në fillim për atë çështjen e përmbytjeve, Bëhen për interes të publikut ose për ta vjedhur publikun. Atë 1 me 7 dollarët, mm -hmm. atë raportin, në Shqipëri është instaluar një format që ka dalur dhe në në krimet në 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 grupin e, e AKSHI-t. Po. Ka dalur ajo tendri bën 2 do ta bëjmë 4. Pra kjo qeveri ka instaluar dyfishimin dhe trefishimin e preventivave ndërtimore të një të një projekti, të një objekti për të përfituar maksimalisht qeveritarët, oligarkët, operatorët, ndaç ndoshta i fyejmë, po t'i quajmë mhm. oligark, operatorët konkurrues, të cilët nëse për të bërë një punë, për të prodhuar një karrike duhen 5 lek, qeveria e planifikon 15 lek që të ketë me vjedh qeveritarët edhe zinxhiri i qeveritarëve dhe në fund t'i ngelen edhe operatorit edhe të, të, të prodhojë karriken. Pastaj karrikja thyhet për 2 ditë, thyhet për 3 ditë, pak rëndësi ka. Kjo është shembulli. Mm -hmm. Fakti që një qeveri brenda pak viteve e çoi një kilometër rrugë nga 5.7 një kilometër autostradë nga 5.7 milion euro në 20 milion euro, do të thotë që është 3-4 fishuar për të vjedhur, sepse ne nuk kemi parë në rrugë me cilësi. Nën parullën e Edi Ramës rrugët i lanë rrugëve, qeveria e Partisë Demokratike, pra i ka lanë rrugët rrugëve. Mm -hmm. Sot rrugët nuk janë rrugëve, po kanë rënë greminë, janë shembur të gjitha. Të gjitha unë nuk di ndonjë projekt të filluar dhe të mbaruar nga qeveria e Partisë Socialiste që të ketë mbaruar me standarde dhe të mos jetë dëmtuar. Ndaj dhe do të dal drejtpërsëdrejti tek detyrimet e SPAK-ut. SPAK-u duhet të kalojë në hetime kryesisht politikat e qeverisjes së Partisë Socialiste për 12 vitet e para. Politikat. Strategjia e trajtimit të mbetjeve. Po, është dosje inceneratorit. Të shkojë në fund. Ato nuk të shkojë në fund kush janë? Hetimore. Të mbaroj, jo, jo, të lutem, të lutem, tani pa. Jo, Dumani, shikoj, jo, të lutem, ka thënë Dumani këtë. Është në fazë hetimore, proces hetimi. Nuk ka pafundësi. Tani a më pyete? Ka zvarritje. Okej. A më pyete? Zvarritje e qëllimtë. A më pyete? SPAK-u duhet ta mbyll. Okej. Strategjia e trajtimit të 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 trajtimit të mbetjeve spitalore. Okej. Dështim. Pra brenda kemi tre strategji të trajtimit të mbetjeve. Dështim. Strategjia e sterilizimit të përqendruar, të privatizuar, të vjedhur, dështim. Dosja Beqaj, kam përshtypjen. Strategjia e check-up-it. Dosja Beqaj pra. Dosja, po, po prit pra tani. Jo, po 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 ja sqaroj publikut pra, ti sqaron për publikun çfarë dosje. Strategjia e zvogëlimit të riskut dhe parandali dhe minimizimit të fatkeqësive të efekteve të fatkeqësive natyrore. Këtu s'kemi gjë. Asnjë qindarkë në infrastrukturë kritike dhe Balluku më ke po, po ndalim Balluku po dalim për për këtë përkeqësimi. S'ka tipike. Strategjia e kontrollit territorit përfshi edhe satelitët. Kontrolli i territorit për fenomenet e paligjshme. Dështim i kësaj qeverie. Pra, pastaj, strategji, strategjimi, strategjia e rikualifikimit urban. Janë prishur gjithë qytetet ku janë investuar trotuare, bulevarde, më tha thash me pllaka guri e kanë dalë prej vendit. Strategjia e infrastrukturës funksionale në Shqipëri, zero. Të ka shkuar rruga Qukës Qafë Plloç, sot kanë ndodhur fenomene të tjera. Kush janë prapë? Strategjia për arsimin në Republikën e Shqipërisë e kanë pranuar që është një dështim. Strategjia për shërbimin falas, dështim. Strategjia e luftës kundër korrupsionit, qeveria zero. Luftë kundër korrupsionit. Më jep mu vetëm një rast që instrumentet e qeverisë, jo të pushtetit të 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 prokurorisë dhe gjyqësorit, duhet të instrumenteve që ndalojnë korrupsionit, sepse qeveria ka instrumente duke filluar që tek agjencia e inteligjencës financiare në Ministrinë e Financave mm -hmm. për, për, për pastrimin e produkteve të veprës penale. E, tek krimi ekonomik, evazioni, korrupsioni e tjerë e tjerë që i mbulon krimi ekonomik në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë, në Departamentin e Hetimit të Krimit, që tek auditët. e çdo ministrie dhe çdo institucioni të pavarur dhe tek drejtoritë apo agjencitë që funksionojnë. Po të dalin burgje ty me kaq shumë sa përmende? Të lutem, a flasim për t'i shërbyer shqiptarëve? Në rregull po. E, strategjia për bujqësinë, i nderuar, kemi humbur të drejtën për të përfituar nga fondet IPARD. Jo më pak se 112 milionë euro. Bujqit tanë dridhen se nuk guxojnë dot të mbushin zetorin me naftë. E plot strategji që mos t'i mërzis teleshikuesit tuaj, SPAK-u të morë gjithë strategjitë që janë politikat e qeverisjes, si i kanë menduar, si i kanë realizuar, pse nuk i kanë realizuar, kush i ka penguar, kush i ka sabotuar, kush i ka neglizhuar, kush ka mbajt qëndrim pakujdesshëm në detyrë, Unë nuk po bëj kualifikimin e veprës penale, se s'e kam këtë të drejtë. Por nëse don SPAK-u të futet t'i hetojë strategjitë dhe t'i kthejë përgjigje qytetarëve shqiptarë përse Sako i Durrësit në vitin 2025 ka paguar 6 milionë euro kompanisë së inceneratorëve. Përse? Ku e merr këtë guxim? Një person në kërkim ndërkombëtar, të marrë të pandehur, financohen çdo vit nga Bashkia e Tiranës, Bashkia e Durrësit dhe gjithë bashkitë e Shqipërisë për përpunimin e mbetjeve, ndërkohë ku qeveria shqiptare ka lançuar strategji tjetër për trajtimin e mbetjeve në në nëntor të vitit 2025 dhe ka heq dorë nga incenerimi. Tani, a do vazhdojmë të tallemi me opinionin publik, apo do t'i ndërgjegjësojmë që kjo qeveri vetëm të vjedh? Ne s'kemi gjë me individë të caktuar. Po Fakti që ka dështuar që kjo lloj qeverie, ky sekt qeverisja, ka dështuar në strategjitë e planifikuar të politikave të saj, tregon që o nuk ka pas ekspert për t'i implementuar strategjitë, ose ka gabuar me politikat, ose ka ngritur një sistem për ta vjedhur shqiptarët dhe jo për të investuar për të përmirësuar infra jetën dhe infrastrukturën e qarkullimit. Okej, unë do rikthehem sërish. Unë kam besim, po nuk kam, po. Unë kam besim, unë kam një besim që nëse ka gjak shqiptari dhe nëse ka dell juristi, zoti Braho do ta çojë përtej punën e Dumanit. Në të kundërtën, mas një viti, ne të tre, nëse jemi gjallë, të shkojmë t'i pimë kafen pa sheqer, e t'i thomi rahmet past, ose ndjesë past, si i thoni ju. Njësoj. Faleminderit. Po, në ato, në ato strategjitë që përmendët, po? shumë qartë del që del emri Edi Rama. Po strategjitë, strategjitë janë janë pra, politikat e, e qeverisë. Këto, Unë nuk i përmenda po, kot. Del emri Edi Rama. Në rast se ky prokuror i ri thotë që nuk është i trembur, po, po, nuk është i trembur nga asnjë pushtet, edhe sidomos nga pushteti ekzekutiv, me këto që folët dhe me të shumë të drejtë, unë nuk marr pjesën e SPAK dhe nuk mund të them që duhet të arrestohet, po të paktën të merret në pyetje. Zoti Rama. Patjetër, këtë thashë. Nuk kërkojmë procedurë. Këtë thashë unë. Nuk kërkojmë të bëjmë statistikë, se ne nuk kemi këtu për këtë gjë. Po të paktën të merret në pyetje, se s'ka mundësi të dështojë Beqaj dhe Rama mos të pyetet. Nuk ka mundësi të dështojë Balluku, Rama mos të pyetet. Nuk ka mundësi të dështojë Manastirliu, të dështojë Rama, Rama Xhaçka, nuk ka mundësi. Të shiten pronat, të privatizohen pronat e ushtrisë. Dhe mos të pyetet Rama. Pra do të thotë gjithë këta paskan hëngër dardha pas shpine? O vlla po është kështu shkojmë edhe ne mo vlla atje edhe bëhemi ministra të hajmë edhe ne nai dardhë se shumë pra prandaj po them që po do zoti Braho të rrisi nivelin e tij edhe patjetër nga këto dështime që thamë Prençi me shumë të drejtë sigurisht që do guxim A e ka kush është SPAK-u që do doje ti Zhdima se ti je kritik, je kritik shumë i madh, je kritik sigurisht me me bazat e tua, të cilat i argumenton mbi bazë ligji, mbi bazën e perceptimit tuaj personal. Kush është SPAK-u i 2026-ës që do doje ti? Çfarë do doje të shihje në 2026-ën? Le të themi si çështje hetimore, nuk po flasim për burgun, se burgun e thamë është një diskutim që a debat. Njërën e the që të merret Rama në pyetje. Tjetër po. çfarë do kërkoje ti ndryshe? Unë nuk pres nga SPAK-u që të ndalojë punën, sepse më pëlqen mua që SPAK-u s'duhet të hetojë. Mirë, SPAK-u ka për detyrë të hetojë, po jo të bëjë statistika. Dhe jam shumë i qartë për këtë. Por ajo që SPAK-u nuk e bën është flagranca. Pra, nuk do ta bëjë. Edhe tani me krimin e organizuar këto prallat me mbret që do të shikojmë në të nuk do ta bëjë. Thjesht do bëjë sikur po e bën. Flagranca është gjëja më e madhe në kodin e procedurës penale. Pra unë, o në sapo po kryen krimin të kap aty në flagrancë, brenda 72 orëve gjatë kohës së flagrancës. Këtu për mua quhet SPAK. Jo SPAK, shiko po na vijnë disa letër porosi, shiko ne po presim, ndodhi rasti në Rinas? E ka marrë prokuroria e posaçme ta hetojë? S'e dim. Jo, ta them unë, nuk e ka marrë. Çfarë thoshte Dumanit na e sjellin me shkrim ne. Ore, a janë vetë apo bëjnë vetë këta njerëz? Shiko, zoti Zhlima, një po jo, gjë. Po. Spaku do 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 provohet në dy çështje. Në dy çështje. Në çështjet ku është implikuar zonj, zonja Balluku, që ka të bëjë me me çështjen e Unazës së Tiranës, po. sepse janë ende të pakolauduar si punime, nuk janë dorëzuar. A edhe ne qarkullojmë aty në s'kanë mbaruar. Pra ne qarkullojmë edhe po, nuk janë ne, po ne qarkullojmë edhe në tunel. Ça thua? Pa, pa, ne kemi, jemi futur një vit, kemi qarkulluar në tunel edhe pse kishim dëgjuar që nuk ka, kishim dëgjuar ekspertët grek apo italian që nuk ka kushte sigurie. Mm -hmm, okay. Jo vetëm aty në tunel, po në disa tunele. Unë nuk po i përmendim tani për etikë, se meqenëse më kërkoni dhe unë të bëhem me etikë, po s'bëhem dot me etikë se i tillë jam. Unë jam i drejtpërdrejtë dhe unë qytetarëve u them të vërtetën. Ky, ky kam qenë, ky jam, ky do mbetem. Le të jem i keqi i vetes, po të vërtetën duhet t'ia them qytetarëve. Problemi qëndron që Spaku ka drejt të provohet tek Unaza e Tiranës, ka drejt të provohet tek vjedhja e naftës, Bankersi, sepse vazhdon akoma vidhet Shqipëria. Dhe në mënyrë të veçantë që ka të bëjë me flagrancën, jemi në procesin e ndërtimit të aeroportit Vlorës, ku është prononcuar publikisht dhe nuk di a e ka thirrë Spaku, Behgjet Pacollin. Është në prokurori Tiranës çështja. Një biznes Po e megjithëse ka nisur dhe një hetim në SPAK, e drejtë, ka nisur një hetim në SPAK, e drejtë. Të lutem, kanë dalë emrat e agallarëve. Në momentin që dalin emrat e agallarëve, fillon SPAK-u. Po Shiko, e ne nuk ne, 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 ore ta heqim fjalën SPAK drejtësia e re. Themi drejtësia e re sepse po, të gjithë e kanë kompetencë për ta mbrojtur Shqipërinë. Po. Tani Behgjet Pacolli ka deklaruar një shifër shumë të madhe, që flitet për 150 milionë euro. Po. E nëse SPAK-u nuk do të veprojë në flagrancën për të gjetur 150 milionë euro që ka deklaruar një biznesmen do ta thoja i nderuar për Shqipërinë, se këtu në Shqipëri s'ka bërë ndonjë gjë. Po ka qenë një figurë e shtetit të Kosovës, se ka qenë president i Republikës së Kosovës, deputet. Dhe nuk jam këtu për ta mbrojtur, ai ka mund të ketë ato problemet e veta, por fakti që ka deklaruar që më bën pabesi, se më sollën turqit, pa e ditur, e m'i futën në pjesë, pavarësisht ç'a më kishin premtuar, SPAK-u të ulet edhe të shikojë vetëm kontraditat e bisedës midis Ramës, Ballukut, Behgjet Pacollit dhe veprimeve konkrete në aeroportin e Vlorës. Por ka një problem. Po. Unë kam një informacion që ai 2%-shi që ka hi në lojë, Që 2%? Po. Po një që ka hi një konkurrent, një, një ortak, po, me 2%-shin, po, nuk është i paqenun, se përfaqëson dikan. Dhe ndaj do të shkonte ai 2% dhe të shkonte 49 ose 51% dhe të bëshin dalje me gjithë. Nuk e di. Një mik të Ramës. Tani, unë dua të them... Ose më mirë themi një vlla të Ramës. Po, unë dua të them edhe diçka. Një si vlla. Për zotin Rama, kjo më duket është edhe një përgjegjësi politike, se me sa mos gaboj unë në 2021-shin ishte një premtim elektoral që do ndërtojmë aeroportin e Vlorës, mos e gaboj unë. Pra do të thotë që zoti Rama e kishte premtim. Dhe përderisa e premtoi, do thotë edhe organizoi skemën për t'u ndërtuar. Tani a është ndërtuar me ndershmëri apo jo, ne s'e dimë. Zoti Zhlima, por kjo është mbetet një skandal. Ta, ta kërkoj një nder? Po. Më kujtove një diçka edhe du për për ato qytetarët, bashkëqytetarët e mi, t'u jap një lajm të mirëpritur që Rama i terrorizoi për ndërtimin e hidrocentralit Skavicës Skavica. dhe nga dje ka vdekur. Hidrocentrali i Skavicës nuk do të bëhet më, nga dje, pasi është hequr nga programet afatmesme dhe afatgjate të qeverisë shqiptare për shumë arsye të cilat. Do të kemi kohë t'i ndërgjegjësojmë bashkëqytetarët dibranë sepse e kanë pas çekiç mbi kokë dhe ca shkencëtaruca dhe inxhinieruca dashamirës dhe servilë të qeverisë që argumentonin që bëhet për dy arsye, për të shtuar energjinë elektrike dhe për të parandaluar përmbytjet në Shkodër. Unë ju them sot nuk do të keni ma mundësi të bëni gjenocid në popullin e Dibrës, të mbytni përjetësisht 35 fshatra me 20.000 banorë në Dibër për të parandaluar përmbytjen e përkohshme të 600 familjeve në Shkodër. Jo, Dibra nuk do të mbytet nga liqeni i Skavicës dhe nga projektet e ogurzeza të qeveritarëve shqiptarë të kuq dhe blu. Pasi atë projekt e kanë pas ëndërr sirtar të gjitha qeveritë për të vjedhur për vete dhe jo për t'i bërë mirë Shqipërisë. Faleminderit Prençi. Po vazhdonim Zhllima bisedën e një SPAK-u sipas standardeve tuaja ideale. Po, mbaroi flagranca, pastaj duhet të kemi parasysh që SPAK-u ka zvarritur shumë dosje, pavarësisht se i kanë të regjistruara, dosja Balluku nuk është thjesht thjesht lajmi i fundit, por është thjesht fakti i përditshëm, i përditësuar gjithmonë në rastin e SPAK-ut. Një kallëzim penal i 2021-shit del si rezultat i 2025-ës edhe kërkohet të jo thjesht masë sigurimi fillestare, por tregohet qartazi që prokurori kërkon të bëjë një show politik duke bërë fillimisht duke marrë të pandehur zonjën Balluku dhe në fund fare duke kërkuar pezullimin e detyrës së saj dhe pasi nga pezullimi u kryeministri u drejtuar gjykatës kushtetuese patëm rastin duke parë që bëri kërkesën për heqjen e imunitetit. Pra, këto dy fakte na tregojnë qartazi që SPAK-u nuk ka pjekuri juridike të duhur apo nuk ka guximin e duhur në momentin e duhur. Pra do të thotë që ne nuk mund të presim nga një prokurori e cila është ardhur nga një sistem më parshëm, që janë plepat një, të rivazhdojë frikën, procedurën dhe zvarritjen të paqëllimt, ose më mirë një zvarritje e cila nuk ka justifikim, të na thotë që ne sapo u themeluam, ne ishim nuk ishim gati, pra më fal, kjo drejtësi nuk është se është drejtësi e re në kuptimin që këta i morëm nga bankët e shkollës dhe i futëm në krye detyrës. Këta i morëm nga institucionet të drejtësisë së mëparshme, i hoqëm nga aty, i çuam po të njëjta strukturë që quhet drejtësi, ose të njëjti sistem drejtësi dhe i thamë çuna, goca, jeni gati të luftoni edhe flagrancën edhe mos zvarrisni procesin dhe jo me justifikimin që kemi dosje, sepse shiko tani, të jemi realist tani. Dosje kanë? Dosjet ka gjykatat dhe prokuroritë e zakonshme, se kanë shumë subjekte, pra kanë gjithë qytetarët shqiptarë, ata kanë 140 deputetë, dhe funksionar publik. Jo, Tani nuk jo, janë të gjithë funksionarë publik. Ke edhe ke edhe po kriminel, kriminel. Ku i ke? Ku i ke? Po kush jetoi grupet kriminale? Po ku ka më grupet kriminale? Të pafajshëm, të pafajshëm do t'i kesh jo? në burg, të pafajshëm do t'i kesh në burg ta garantoj unë ty. Të fajshëm do ta kesh. Ngjarja si ndodhi në Rinas, SPAK-u do të kishte shkuar në flagrancë, do të thoshte prokurorit të Durrësit apo Tiranës kush e kap, Ik zhduku ti se do ta marr unë sepse unë kam të gjithë infrastrukturën për të parë situatën ashtu siç duhet. Dhe jo ne të presim të ndodhin ngjarje kriminale në Shqipëri, edhe thotë SPAK-u, pasi erdhi moskompetenca nga gjyka nga prokuroria X, unë tani po hetoj. Jo zotri, krimi i organizuar luftohet në flagrancë, sepse ne jetojmë në atë qytet, jetojmë në këtë vend dhe në çdo moment një bandë kriminale mund të vrasë një bandë tjetër, por në sy të qytetarëve të pafajshëm. Jo se ata që vrasin njëri tjetrin janë të të fajshëm, por edhe ata të pafajshëm janë, sepse zgjedhin rrugën më të gabuar të të larjes hapesh. Por puna është si ka mundësi të përfshihemi ne si qytetarë të thjeshtë të këtij vendit në konflikte midis grupeve kriminale sepse kryeministri Ose minimalisht të kemi riskun. Të kemi riskun, kryeministri i vendit tha hëngshin kokat e tyre. Ore, a derisa e tha kryeministri i tyre të paktën le të hajnë përpara kryeministrisë. Po jo të të çdo deri qytetarët shqiptarë ne qarkullojmë nëpër autostrada dhe kemi frikë të qarkullojmë për sepse situata është e pasigurt për shkak se nuk ka as policia e shtetit nuk është në nivelin e duhur, se është policia e partisë, se e kemi thënë vazhdimisht këtë rastin e e kryepolicit që çfarë bëri kryepolici? Doli në një konferencë për shtyp dhe normoi një ligj. Çfarë? Para parkim makinave dyfish përbën vepër penale. Ku ndodh këtë në një vend demokratik më? Ku ndodh në një vend që? Ka një të paktën polici shteti dhe jo polici partie. Kurrë nuk ndodh kjo gjë. Prandaj them që unë nuk është se pres ndonjë gjë shumë të madhe, sepse unë dua në detyrën time si avokat unë i kujtoj gjithmonë gjykatës në proces niveli i saj ku duhet të jetë kushtetues. Në rast se gjyqtari bën pak dhe është në pengmarrje, unë s'mbaj përgjegjësi sepse ai ka shkallu. Edhe prokurori ku është në pengmarrje, se ka ndryshu mbiemrin ose ka bërë ndonjë gjë, ka bërë ndonjë video seksuale, korrupsioni, unë s'e mbaj peng atë. Ai e ka mbajt vetë peng, peng veten e tij, jo unë. Edhe i kujtoj edhe prokurorit dhe gjyqtarit që të dy ju do mbarojë dita e punës tuaj. Po do të dilni te kjo shoqëri, nuk të jep ty asnjëri amnisti. Lej atë që thonë do t'ia marrin azil jashtë shtetit. Pra, kjo narrativë që është ndërtuar, që prokurorët e posaçëm dhe gjykatësit do të ikin nga Shqipëria sepse do fusin këta në burg edhe ne do shpëtojmë, ky është një mashtrim, sepse raste të ndryshme, ajo edhe rasti i Maduros, po e pe, do të kalojmë, do të do kalojmë, do kalojmë e pe çfarë tha Trumpi, ore do qeverise nga partia e tij derisa të gjejmë radhë të futemi ne dhe të mbështesim dikë tonin. Pra do thotë që edhe PS-ja. Shkurtimisht, dosjen e AKSHI-t, dosjen e AKSHI-t, si e ke parë ti? Është një hetim cilësor ky ku dalin personazhe të kësaj natyre. Kupton ti që SPAK ka bërë një gjysmë pune aty, sipas konceptit tuaj avokat. Rasti, rasti i AKSHI-t ishte një rast i cili filloi dhe cenoi interesat e brendshme të SPAK-ut, cenoi sigurinë, cenoi vijat e kuqe, jo sepse ishte momenti për të arrestuar, por sepse Në një moment të caktuar edhe vetë njerëzit kur janë të detyruar jo me dëshirën e tyre, po me detyrim të dhunshëm, të bëjnë disa veprime në fund fare shpërthejnë dhe është natyra njerëzore të shpërthesh ndaj një person që të bën ditë për ditë presion, sigurisht që do të marrësh një masë, por më lejon të them një fakt tjetër. Zoti Dumani ishte personi që ishte, do thosha afër zotit të Manja, Ulsi Manja. E, një foto qarkullon dhe asnjëri nuk e ka fshehur, një takim privat i tyre. E drejta e tyre të bëjnë takime, po ju e dini shumë mirë që nes, nesër njerëz merren në qafë për arsye takimesh. Interpretohen takimet, bëhen thashethem. Pra këtu kuptohet qartazi që zoti Dumani ka marrë politikisht një garanci që Partia Socialiste fiton mandatin e katërt ashtu siç ndodh në realitet që Partia Socialiste me gjithë këto arrestime, procedime, statistika, dështime, zoti Prençi i përmendi të gjitha dhe sikur të ishte pra përfaqësues partie dhe vetë Partia Demokratike që partia e dytë nuk i thotë këto dështime që tha zoti Prençi. Pra, duke marrë të gjitha këto si referencë, zoti Rama nuk mund të marrë 83 mandate duke pasur task forcën e zotit Dumani aty në krye detyrës si do t'i kapte të gjithë në flagrancë. Patë ju ndonjë të arrestuar nga Partia Socialiste? Jo, nga opozita. Dhe madje u morën me një parti të Enkelejd Alibeajt në Fier. Pra, e kupton tani çfarë arriti SPAK-u? Ik nga kjo. Zoti Dumani në momentin e fundit, për shkak të inatit se e tradhtoi edhe Ulsiu, për garancinë që do të merrte mandatin e dytë dhe do të ishte ai Edhe do të ikte si kryetar i SPAK-ut me kokën lart dhe do të bënin ata një puzzle, do të bënin një një taktikë të bukur, të bënin ndryshime të ligji organik, s'ka rëndësi kushtetuta, se këta për kushtetutën për një ditë e bëjnë, dhe zoti Dumani të ishte dhe t'u emëronte përsëri kryetar i SPAK-ut me ndryshime kushtetuese dhe ligjore. Kjo gjë nuk u arrit, sepse patët shumë mirë rastin e komisionit Xhafa që u ndërpre dhe pastaj e rifilloi. Po kur Dumani paska shërbyer kaq shumë mirë Ulsi Manjës dhe qeverisë, përse nuk ja dhanë këta tashmë? Një sekond, një sekond. Meqenëse po thoni kështu. Një sekond, një sekond. Dhe pastaj zoti Dumani tha, tani kemi këtu të bëjmë me një dosje shumë të fortë, që është AKSHI. Dhe para se zoti Dumani të firmoste aty, ke në një firmë ke zotin Xholi, kandidatin për të marrë drejtimin mm -hmm. e SPAK-ut dhe firmos në emër dhe për llogari të zotit Dumani, për shkak se zoti Dumani ishte mos gaboj në Bruksel duke raportuar atje. Dhe kjo gjë pse ndodhi, sepse pabesia, prandaj ju thash, janë këto pakte të cilët ti bën pakt dhe në fund fare quhesh i tradhtuar. Kush e tradhtoi Dumani? Partia Socialiste, zoti Rama dhe zoti Manja. Shumë e thjeshtë është kjo. Përmende Xholi. Po, po zoti Xholi ishte personi që u detyrua të firmosë në fund fare dhe në fund fare për shkak se firmosi anëtarët e e Partisë Socialiste që janë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, nuk votuan atë, po votuan zotin Braho, sepse ne kemi thënë shumë mirë këtu që zoti Braho do emëronte sipas fotografive që ka nxjerrë ambasada amerikane dhe ne e kishim parapri këtu që zoti Braho do emëronte sepse në çdo foto dilte Dumani dilte aty Braho, dilte Dumani dilte Braho, pra në çdo vend dilte e, Dumani kishte edhe nga një Braho nga mbrapa. Pra do të thotë që e gjithë kjo situatë që është ndërtuar. Është ndërtuar e bukur që të duket në publik që amerikanët, ndërkombëtarët, afrikanët bëjnë namin, e kupton? Por ju duhet të keni parasysh diçka. Kur merrni një kredi, kontratat tek kredisë janë ato që ne themi ose kur bën një kontratë ti, janë disa shkronja janë të rregullta, i shikon. Mm -hmm. Kanë në disa kontrata që janë disa referime dhe ato janë në gërma shumë të vogla. Pra nuk i shikon dot, duhet patjetër t'i shikosh me kujdes. Dhe aty unë them gjithmonë fshihet djalli në detaje. Dhe ajo është detaje, pra detajet të të cilat kemi parë herë rast pas rastit, te rastet edhe të zotit Dumani dhe zotit Braho, do të shikosh që aty fshihet një një detaj e fortë dhe atë detaj nuk e dim ne dhe nuk del në në hapat e para fillestare. Ajo do dalë pak më vonë. Ajo do dalë në një moment të caktuar. Prandaj ju them që duhet të mbajmë pak frenat, sepse duhet parë gjithmonë se si zoti Rama do të reagojë në ngjarje të cilën është përfshirë ai. SPAK-u në fund fare mund të bëjë vetëm këtë, zvarritjen e një dosje, jo asgjësimin, sepse asgjësimi bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese në rast se Sali Berisha dhe Edi Rama bëjnë pakt. Që nuk e kanë të vështirë. Arrestimi i presidentit të këtij vendi, Nicolas Maduro, nga forcat speciale amerikane Delta Force dhe përballja e tij tashmë në drejtësinë amerikane, si një person i cili ka qenë i përfshirë në lidhje direkte me krimin e organizuar, kartele, le të themi The Sons, të këtij shteti dhe që sipas presidentit amerikan dhe ligjeve tashmë në fuqi atje, ky personazh i ka sjellë dëme të mëdha Amerikës për shkak të përfshirjes në trafikun e drogës, por edhe të armëve. Por çfarë ka ndodhur? Duhet të kujtojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri vazhdimisht kanë ngritur, le të themi, shqetësimin për të luftuar grupet kriminale të organizuara të lidhura me trafikun ndërkombëtar të drogës dhe siç e kemi parë nga Sky CC, ato janë Të shumta, të shumta, të shumta, me lidhje të cilat shkojnë dhe në Venezuelë, ku dhe nga Maduro dikur pati përmendje të shqiptarëve në kartelet atje, e po ashtu dhe në shumë shtete të tjera ku prodhohet tashmë kokaina. Por diskutimi që unë shtroj sonte në këtë emision është se çfarë modeli të ngjashëm apo ndoshta dhe të ndryshëm mund të ndjekin Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të Marrë atë që kërkojnë, goditjen e krimit të organizuar, që në këtë rast ka përfshirje të shqiptarëve. Ë, Prençi, ta nisim së bashku? Ta nisim, s'ka problem. Atëherë, si e, si me, mendon se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuara dhe në Shqipëri për të goditur krimin e organizuar? A mund të ketë goditje të figurave të rëndësishme politike, modele të ngjashme? Se nuk besoj që do na marrin dikë me helikopter. Ne, së pari, Unë kam një eksperiencë pune në në institucionet shtetërore dhe nuk mund të të artikuloj që ajo që ndodh në në Venezuelë do të ndodhi edhe në Shqipëri. Mm -hmm. Nuk e nuk e presim. Po nuk e presim në atë lloj formati. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës për hir të vërtetës e kanë merituar prej shumë vitesh ë atë titullin xhandari i botës. E kanë merituar për shkak të vitalitetit, forcës, informacionit, gjithçka. Ata nuk veprojnë pa patur një informacion të hollësishëm. Fakti që ato kanë kishin bërë stërvitje prej 8 muajsh, stërvitje të simuluara me tre vila të ngjashme të ndodhura në vende të ndryshme dhe kishin aktivizuar në stërvitje simuluese Të njëjtat forca dhe struktura që do përdorin në operacionin për marrjen peng të Maduros, ku do të aktivizoheshin 105, mbi 150 helikopterë, mbi 22 avionë, mbi 14 qendra komandimi mobile ajrore me të gjitha të dhënat në kohë reale dhe e, trupat më, më speciale Delta, Dhe shërbimet kishin vepruar prej shumë kohësh në atë rajon, e plus që kishin depërtuar që të merren informacione nga shtrati i Maduros. Kur them shtrati, nga shërbëtorët që shërbenin mm -hmm. në shtëpi. Dhe ky operacion ka qenë i frikshëm. Pra për gjithë opinionin botëror. Nuk mundet këtë lloj operacioni ta bëjë asnjë shtet në botë që ka bërë Amerika. Leri të tregojmë prralla sa të duam ne. Të fusish në pra, por si e ka bërë? E ka bërë. E ka bërë se Amerika e din që Venezuela nuk ka. ushtri. Nuk ka ushtri formale. Ka mhm. paramilitarë që i shërbejnë regjimit. Të tillë e ka ngrit Chavez, të, të tillë e ka lënë Maduro dhe i kanë përdor paramilitarët jo për të mbrojtur Venezuelën, jo për të ngritur një strategji të mbrojtjes kombëtare të Venezuelës, po për t'i shërbyer regjimit për interesa të, të prodhimit dhe të, të, të eksportit të kokainës drejt Amerikës kryesisht. Mm -hmm. E nëse Amerika ka informacion dhe ka prova të pakontestueshme që ti si president përdor të gjithë paramilitarët që i ke në shërbimin tënd, së bashku me grupet, kartelet e drogës, për të më futur me tonelata drogë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ta destabilizuar, edhe qëllimi më është me platformë kjo, do ta marrim vesh më vonë. E ka pas platformë për ta destabilizuar Amerikën për shkak të Maduro, ë? Po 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 po. po. Jo vetëm Maduro, po edhe shërbimin për të destabilizuar Amerikën në raport me e, dërgimin e sasive të mëdha të, të, të drogës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra kjo është një luftë e hapur e një forme të re me ato që ka mundësi Maduro. Pastaj më vonë, nëpërmjet Inspektorit të Përgjithshëm, përtej atyre që kishin shërbimet e FBI-t dhe të CIA-s, ata kishin marrë një informacion shumë të hollësishëm nëpërmjet sistemit bankar se sa i kishte raportet përfituese Maduro, bashkëshortja, i biri etj etj dhe ku i kishin depozituar. Në këto kushte, pasi e ka pjekur gjithë Informacion. informacionin, kanë filluar stërvitjet simuluese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Madje edhe në disa vende më afër Venezuelës. Forcat Delta, ne s'kemi, sa ato s'janë sekret, Amerika nuk i ka sekret, i ka pas edhe në Bizë të Martaneshit. Forca Delta. Po, për operacione të ngjashme. Mm -hmm. I ka patur në, në, në shumë vende të Ballkanit. Okej. Okay. Atëherë, Amerika pastaj forcat Delta i ka të trajnuar deri për futjen në dhomën e blinduar për të shpëtuar jetën. Pra deri atje që për ndërhyrë në në në, në të qindtat të sekondës që edhe nëse ti futesh në dhomën e ngujimit për t'i shpëtuar kapjes, forcat Delta hapin, forcat tjera s'e hapin dot, se s'kanë pajisjet. Po ato e hapin për maksimumi 30-40 sekonda. Sepse të tillë operacion duhet të realizosh për të dalë i suksesshëm për ta marrë gjahun edhe për t'u larguar drejt Amerikës. Po të bësh një operacion me pjesëmarrjen e gjithë këtyre mjeteve ajrore, të koordinuar nga më shumë se 22 qendra komandimi, secila kishte në patronazh jo më shumë se 5 deri në 7 helikopterë, sipas detyrave, dhe kalonin në kohë reale duke raportuar, duke u transmetuar drejtpërsëdrejti. Dhe normalisht një president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës si Trump ndihet shumë komod kur ushtria e tij, kur forcat Delta të tija i çojnë në kohë reale në shtëpi atje ku banon Trumpi dhe shikon pamjen e një operacioni të zhvilluar në një territor të një shteti tjetër me një sukses kaq të lartë. Shkojmë tani te cenimi i integritetit edhe prralla me mbret që po po thonë këta. Zotëri, nëse ti je shtet i fuqishëm dhe dikush mundohet të të fusë gur nën rrota, unë të kapi ku të du. Edhe kryeministri i Shqipërisë ka ngritur satelitën për kontrollin e territorit në Republikën e Shqipërisë për paligjshmërinë në ndërtime dhe paligjshmërinë në kultivimin bime narkotike. Ke ndonjë të dhënë satelitore ti? Kanë shqiptarët, Ministria e Mbrojtjes ka ndonjë të dhënë satelitore? Ne fikim radarët, qoftë. Zotëri, ne kemi organizuar sipas përkatësive të Ministrisë Brendshme dhe të Ministrisë Mbrojtjes, fikjen e radarëve për realizimin e trafikut ndërkombëtar të drogës. Kurse, Trumpi ka ngritur një sistem që çdo kartel droge që nis anijet nga Venezuela për t'i çuar drogë në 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 Amerikë, asgjësohet. E ka bërë publike, mos u nis. Edhe Maduros, hiq dorë nga mbështetja e karteleve dhe bashkëpunimi me kartelet. Ka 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 mbi një vit që i thotë hapur, publikisht, ndërkombëtarisht. Po kur ti kryen veprimtari recidiviste në interes të karteleve të drogës, me qëllim destabilizimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, unë jam president i Shteteve Shteteve të Bashkuara të Amerikës, unë të kapa të të, të çoj para gjykatës. Ai nuk e vrau. E kishte mundësinë ta vriste. Nuk e vrau. Një regjim si regjimi i Rusisë, i Putinit ose i Kim Jong-unit, Kim Jong-unit do ta kishte vrarë. Kurse Trumpi ju tha forcave e dua në qelitë e Manhattanit para gjykatës për të dhënë llogari për veprimtarinë e paligjshme që bën ndaj ndaj Amerikës. Ai nuk e ka marrë sepse Maduro ka vrarë njerëz. 85 njerëz humbin jetën çdo natë, vriten në në, në Venezuelë vetëm nga përplasja e grupeve kriminale. Se është gjithë jeta. Pse dolën populli i Venezuelës duke festuar? Sepse nga ky moment nuk do të ketë më mbështetjen e presidentit dhe të paramilitarëve grupet kriminale për të vrarë popullin. Okej, faleminderit, faleminderit Prençi. Unë jam pro operacionit, ë nuk jam në mënyrë kategorike dhe nuk nuk analizoj shkeljet e marrëve, e marrëveshjes ndërkombëtare, të drejtës ndërkombëtare në mënyrë kategorike sepse jam i bindur që Trumpi është konsultuar me këshilltarët e vet për të drejtën ndërkombëtare. Okej, okej, faleminderit Prençi. Tani si shikon çështjen e drogës, Zhllima? A mendon se shqiptarët janë vërtet problem? A mendon se një ngjashmëri e një operacioni të tillë mund t'i vijë në ndihmë edhe një moment të caktuar Shqipërisë për të goditur grupe të caktuara kriminale? A do duhet të ishe ti pro një ndërhyrje të tillë? Së pari te ky aksion kemi të bëjmë me shkelje të sovranitetit të Venezuelës, por përveç kësaj kemi të bëjmë edhe me një shkelje të së drejtës ndërkombëtare penale. Nga aspekti juridik, unë jam i bindur që administrata Trump ka shkelur të drejtat ato të cilët vetë i ka normuar dhe në OKB. Por nuk kush jam unë tani të vendos disa vija juridike të një institucioni që vetë ata e dinë vetë se si operojnë për interesat e tyre shtetërore. Zoti Trump është biznesmen dhe si biznesmen nuk e ka në logjikën e tij të mendojë juridikisht, po mendon si biznesmen por si një qytetar amerikan për interesin e shtetit të tij dhe sigurisht që në në çdo moment si president do të marrë një vendimmarrje si në rastin konkret që ne shikojmë të gjithë këtu. Po nuk do merrem te ky aspekt sepse ashtu e thashë më përpara kush jam unë të komentoj a kemi cenim apo jo sovranitetin. Unë e di që kemi cenim, por thjesht te kjo pamje këtu shikoni po. shumë qartë në mënyrë të thjeshtë qytetare që cilido qytetar ose çdo person i këtij vendit që ka pasur pushtet, urdhëro si ka përfunduar dikush që në fushata elektorale kërcente, në fushata elektorale tallej me njerëzit, Në fushata elektorale nuk e donte t'ia dinte për varfërinë, në fushatat elektorale bënte sikur po bënte qeverisjen e vendit, po thjesht ishte i atashuar pranë organizatave dhe grupeve të ndryshme, pra sot këtu ju shikoni një politikan të huaj, po mos harroni që në këto dy figura duken pushteti që ekziston në Shqipëri, pushteti gjyqësor që është i ndikuar mund të përfundojë kështu, pushteti ekonomik i cili është i ndikuar mund të përfundojë kështu, pushteti po kush që ne themi kush mund t'i marrë kështu, amerikanët? Ekzekutiv që është kështu, është se ekziston në gjuhën shqipe, por edhe në traditën njerëzore, ajo që themi që vjen një moment vdekja. Vdekja nuk është thjesht e natyrës së personit horizontal dhe aty ku shkon në taksinë e fundit, por duhet të kuptojë që pushteti duhet të ikë nga njeriu që e mban në mënyrë të me kokë lart dhe një në mënyrë të ndryshëm nga ky që shikojmë sot. Sot Shqipëria është katandisur më keq se Venezuela, Argjentina, Kolumbia. Pra, ne sot qeverisemi nga një keqqeverisje e cila është kapur vetë në flagrancë dhe jo se statistikat e SPAK-ut e bërën që të kapen në flagrancë. Zoti Zhllima, do më lejosh të bëj një pyetje? Po. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës provojnë me prova se një zyrtar i lartë i qeverisë shqiptare, që e kemi konkret, po mos ta përmendim me, me, me emra, është implikuar në abuzimin, rekrutimin e zyrtarëve të lartë të FBI-t. Po. Po ky zyrtar i lartë, o ky udhëheqës politik, në Ballkan apo në Shqipëri, ka cenuar demokracinë, ka luajtur me votat, ka blerë votat, ka cenuar të drejtën e verdiktit popullor dhe normalisht fakti që ai e mbart këtë xhandarin në botë për të mbrojtur demokracitë në vendet e brishta, edhe nëse i siguron këto prova, Nuk mund të veprojë për të parandaluar një të keqe më të madhe? Po, i bën kërkesë vendit. Po. Po nëse ka, po nëse ka një vendim gjykate atje që ai ka dalë i implikuar? Bëhet njohje e vendimit në Shqipëri, po. Prokuroria e Posaçme ose zakonshme është në varësi gjithmonë kush e ka për kompetencë, po. Bën njohjen e vendimit në Republikën e Shqipërisë. Po nëse institucionet shtetërore shqiptare nuk janë përgjigjur asnjëherë. Atëherë edhe kur ai ka kërkuar, edhe kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar që të fillojë, se është shprehur disa herë që Shqipëria është e lirë të vazhdojë procedimin për pjesën e vet. Po. Sepse në realitet McGonigal ka bërë disa takime të pajustifikuara ligjërisht dhe me protokoll në Shqipëri. Po, jam dakord me. Ka shkuar nëpër Shqipëri, ka ka shpallur njerëzit non grata. Ka shpallur njerëzit, ka shpallur ka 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 hartuar strategji për, për shpalljen, për shpalljen njerëzit në non grata dhe ka ardhur dhe ka marrë medalje në Shqipëri, ka marrë po. certifikata nderi. Po dhe ai që i dha nderin, ai e u arrestua për shiko, video seksual. Të kujtohet, të kujtohet Rrapush Xhaferi si u mblidhte lekë shqiptarëve dhe kërcente atje me daulle, me me orkestra. Po një shqiptar ka këshilluar atë që të bënte të njëjtën gjë si Xhaferi, e kupton? Po, edhe ky McGonigali të njëjtën gjë si si Xhaferi, sepse më shumë para ka ka marrë ka marrë McGonigali nga oligarkët shqiptarë me qëllim për të për të goditur opozitën në tërësi. Krerët e opozitës pavarësisht se kush ishte në detyrë e kush ishte jashtë detyre e kush u vu në detyrë, por ka investuar për krerët e opozitës për t'i shpallur non grata dhe për t'iu filluar çështje penale, ndërkohë që ë kryeministri i Shqipërisë që ishte implikuar drejtpërsëdrejti me ato personazhet 1, 2 e 3 që mos ta përmendim me emrat për etikë, po, se i njohim një pjesë. Po, po është rasti i Ramës, unë mendoj që duhet të bëhet o njohje vendimit të vendimit penal dhe të bëhet përmes Ministrisë së Drejtësisë dhe pastaj ajo t'ia referojë Prokurorisë së Posaçme dhe ajo të shkojë në gjykatë të bëjë njohje vendimi, po. ose të bëhet kërkesë përsëri nga Amerika për ekstradimin e tij që të gjykohet në gjykatat amerikane, ose sepse janë alternative zgjedh nga këto të tre, këto të dyja dhe tani e treta është që zoti Braho do të ndihmojë zotin Rama. I thotë Amerikës, unë nuk bëj as njohje, nuk të ndihmoj për ekstradim, po, do ta marr unë të pandehur. Fakti, fakti Atëherë që kjo është shpëtim për Edi Ramën. Tani, fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shpallur non grata një nga personat që është pjesë e Sinalos. Dhe është provuar që ka hyrë në dyert e kryeministrit dhe ka biseduar për çështje Po, prit tani atë normimin në Kongres. Sapo të normohet ajo në Kongresin Amerikan, mundet Rama të shpallet non grata. Se është vijim të asaj. Shiko, viti 2026 Çfarë të them unë tani pastaj? Mund të sjellë non grata. Problemi qëndron që në fakt ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpallin non grata bashkëpunëtorët dhe ose ose pjesëtarët e grupit Sinaloa, Dhe ti si ti si qeveri ose unë si qeveritar ose si zyrtar pres në zyrë dhe ju jap ofiqe për të pastruar paratë në territorin e Shqipërisë dhe në bregdetin shqiptar, edhe e di publikisht se kush është personi dhe vazhdoj unë ta ta përkëdhel, a nuk është veprimtari kundër interesave të popullit tanë dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, o zotëri thonë, a do bashkëpunosh me mua, a me Sinaloan? Po, po është, unë për pra, unë po them këtë që sapo të normohet ajo, ajo është vetë në për, në në draftin e brendshëm. Për mua, për ligjin amerikan, ë? Po, për mua, që dalë dekreti dhe të ekzekutohet. Për mua, po, për mua. Në vend të huaja. Çështja e Luftar Hysës, çështja e Luftar Hysës është thembra e Akilit e veprimtarisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundër zyrtarëve qeveritarë. Dhe unë e besoj këtë gjë. Dhe kjo, kjo do të më ngjasojë mu si dy pika ujë me Venezuelën, me kartelet e Venezuelës dhe goditjen e Madurës. Nëse, nëse do futet në këto kanale të provueshmërisë së veprimtarisë kriminale të krimit të organizuar të kartelëve të drogës dhe ti si kryeministër i një vendi i mbështet dhe ju krijon ofiqe dhe ju bën paqe fiskale dhe ju bën amnisti fiskale dhe ju dhe dhe ju krijon ju jep mundësi për investitorë strategjikë për të, të pastruar paratë në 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 Shqipëri, normalisht ti nuk i ke bërë dëm vetëm Shqipërisë. I ke bërë dëm drejtpërsëdrejti Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po mos harro. Operacionet e ngjashme shohim, do shohim apo nuk do shohim. Mua më ngjasoj Delta Force na vjen ne. Mua më ngjasoj, shiko. Nuk po them mbi kryeministrin fare. Shiko. Jo. Delta Force. Po një grup kriminale, nuk e di. Non grata Force. Non grata Force. Mund të ketë në po. Një do i non gratat ne të shkojmë brenda vitit 2026. E ke të sigurt, po tani po shiko tani si është non grata, kush shiko çu do jetë. Unë jam i bindur që organizata kriminale, kartele, politika. Op. Shiko. Po? Unë, unë kam një bindje absolute dhe për shkak të disa kontakteve që kam patur, ë që një grup i madh, kur them i madh që është mbi 5 veta, po? Do të shpallen non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga shumica nga qeveria dhe pak nga opozita. 3 me 2 po them. Brenda 16 mujorit të parë. Ndave ti shifra. Brenda po e kam. Po 3 me 2 nëse janë 5, po mund të jetë edhe 7. Po mund të jetë 4 edhe 1 ai çfarë po. do të jetë. Brenda vitit 2026 do të kemi non grata për t'i hapur rrugën pastaj veprimtarive të tjera që të trimërohen edhe organet e drejtësisë në raport me hetimin dhe përgjegjësinë penale. Nëse i shpallin këta non grata. Shiko, unë mendoj se jam mm -hmm. jam plotësisht dakord, sepse kesh, kemi Sali Berishën non grata, Tom Doshin non grata, Vangjush Dako non grata, pra jemi poshtë, pra ka rënë shumë poshtë situata e non gratave. Na duhet një non grata tjetër? Patjetër na duhet një më lart dhe unë mendoj se administrata Trump dhe linja Trump në rast se don Shqipërinë dhe don të mbahet mend si një ndër presidentët të cilët ka menduar dhe do mendojë pas 2026 edhe për, banga, për, banga, për Ballkanin Perëndimor, mendoj se do të shpallin non grata shumë funksionarë publik shtetëror shqiptar.